Përshëndetje, jam me zonjën Mari këtu në Borrin e Zyres, Maria Hoxha, e cila ka nga Fieri, sot është ditë e shtunë, ne kemi pushim, por kemi bërë një përjashtim, kemi dalë në Zyrë. Maria do të na shpjegoj për çfarë ka ardhur në Zyrë, për të bërë kërkesë për pensionin italian. Për vitet e punës si kam punuar në Itali stipendante. Sa vjeç je Mari? 67.3. Po, i ke mbushur në korrik? Po, në datën 15 korrik, 15.58. Po. Ndërkohë ti po kërkon pensionin italian. Po. Në Shqipëri ke dalë në pension? Po, kam dalë. Ke dalë. Sa ke punuar në Shqipëri? 25 vite, vjeqë asistencë 24.2. E kuptoj. Pensioni plot. Po në Itali, unë e kam këtu të ndihmoj pak në jetën tënde, në ekstrato konto previdenziale? Atëherë doli 9.6, 9 vite e 6 muaj. Ke filluar në datën 9/6/2002 dhe kam përfunduar në 63-2013 me dizokupacion, a? Po. Sigurisht, në kohë shtrire ti nuk i ke pas gjitha javët të plota, po të shikosh këtu ke disa 52 javëshe, Po, me shkëpullë. por ke dhe me 44, me 42, me 29 javë, në vitin 2012 pas ke 5 javë, 3 javë, etj. Po të gjitha javët, po ti pjesojnë për 52, dalin 9.6 vite punë në Itali. Ke ardhur të kërkosh pensionin italian, por me marrëveshjen për pensionet me Italinë, apo jo? Po, marrë Shqipëri-Itali. Po, në dokumentacionin që kemi nxjerrë, strato konto previdenziale, unë vëre që adresën e ke në Itali, në via Alvise Cornaro, Okej, pa i dhënë detajet, se janë të dhëna personale. Vazhdon ta kesh rezidencën tek fëmia jote në Itali? Po, të djali. Të djali. Ku punova vitën e fundit aty. Po, për të jetuar ku jeton realisht, në Fier, në Shqipëri. Fier, po. Kur je kthyer në Shqipëri? Në 2000, fill sa mbarova 2013. Po. Por arsye shëndetësore gjithmonë. Për arsye shëndetësore. Dhe duke qenë se e ke rezidencën në Itali, ti mund të kthehesh kur të duash në Itali. Kjo që po kërkon nuk është asenjo sociale, nuk është pension social, edhe pse ke 9.6 vite punë. Sepse shumë njerëz e ngatrojnë sikur është asenjo sociale dhe ti si mund ta marrësh asenjo sociale duke jetuar në Fier? Për marrë asenjo sociale, pension social duhet jetosh në Itali dhe të largosh jo më shumë se 1 muaj në vit. Po, e di. Ti kërkon pensione pleqërie me marrëveshjen që është bërë ka hyrë në fuqi Shqipëri-Itali në datën 1 korrik 2023. 2025, Po, m'fal, para 3 muajsh. Po. Në këtë 4 korrik ka marrëveshje. Jo, në 1 korrik ka hyrë në fuqi. Në 4. Mbaj mend. Okej, nuk po i diskutojmë 1 apo 4, unë do ta lej 4 siç ke dëshirë ti, por kjo marrëveshje çfarë thot? Po e sqarojmë për popullin, sepse të gjithë e dinë që duhet të kesh patjetër 20 vite punë në Itali që të marrësh pension italian. Por marrëveshja thot, dakor, 20 duhen, por duke i bashkuar vitet shqiptare me italianët, duhet i arrish 20. Ti në Shqipëri sa vite kishe? 24. 24 plus 9, 33. Mjaftueshëm për të kapërcyer pragun e Italisë që është 20 vite. Pra Shqipëri, Itali ti ke më shumë se 20, ke 34 siç thua. Dhe kjo ty të mundson që të marrësh pension italian. Çfarë dua të shpjegoj tjetër për popullin? Që mjafton të edhe 1 vit ta kishe, 52 settimane në Itali dhe të kishe 19 vite në Shqipëri. Ti përsëri do ta merrje pensionin italian për këtë 1 vit që do ta kishe këtu tek strati, që e kemi nxjerr nga faqja e INPS-it së bashku. Pra 1 në Itali dhe 19 në Shqipëri bëni 20 ka përcenin pragun. Edhe kundërta, po të kishe 1 vit në Shqipëri punë me siguracione dhe 14 në Itali, do ta merrje pensionin shqiptar sepse ti do të kapërceje 15 vitet e nevojshme që thon minimalen thot Shqipëria, jo më pak se 15 vite. E kuptove raportin? Uroj ta ketë kuptuar dhe publiku, është çiksi e komplikuar në moment parë. Po, ja. Unë e ruaj ligjen kështu si bëja si puneva, që ato gjë themi këtu të na ngelet. Jo, shumë si skuqja nga ankthi. Nga ankthi, jo, edhe unë jam e skuqur se kam bërë një trajtim fytyre, sot ma ka bërë të kuqe fare fytyra. Do qeshin tani njerëz që flasin këtu në... Po jemi original, bëjmë intervista shumë spontane, shumë originale, nuk përgatisim asgjë paraprakisht, cila është jeta jote, thuaj këtu në kamerë. Në Shqipëri çfarë ke punuar? Pash aty gjystatore, frezatore, 2 vite 3 muaj ndërtim, sa mbarova shkollën, pastaj u futa në zanat, profesion. Dhe sa janë tjetër, pastaj doli reforma, edhe nga reforma përfitova 2 vite pune dhe pjesën tjetër asistencë.
Po, ne I pam këtu sepse ne kur bëjmë pensionin italian duhet të paraqesim dhe historikun e viteve shqiptare, të cilat pasiohen me një fotokopje të librezës punës ose librezën origjinale. Që ato I kisha bërë gjatë. I kishe bërë gati, I kishe ruajtur një ndër personat më të rregull që kam parë ndonjëherë. Faleminderit, grazie. Dokumentat I kishe kopsitur kështu një në të ndara në dy pjesë që kërkoja unë, I kishe ruajtur librezat. Kjo ma lehtësoi punën mua dhe ja lehtëson çdo zyre punën kur I ke të ruajtura. Pavarësisht se ka shumë njerëz që vetë mendja shkojnë dorëzojnë librezën e punës kur e kanë bërë pensionin shqiptar dhe nuk e marrin dot më mbrapa si librezë, mund të marrin një fotokopje me ca miqësira që mund të kenë aty, por nuk është. Po ideja është duhen ruajtur. Sikurse edhe këto I kam marrë të gjitha. Sikurse edhe këto. Po, na ndihmuan kur bëm kërkesën për pension. Sot është dita që kemi bërë kërkesë, po përgjigjen akoma se kemi marrë. Ne do ta marrim mbi 90 ditë pune. Përjashtuar fundjavën, 90 ditë pra 3 muaj e sipër, e më shumë. Do të telefonoj unë kur vi përgjigje, do vish ta marrësh ti ose djali jot I cili ka ardhur, po pret maman e vet. Ekipi baba vetë do vish ti na ri. Do vish marrësh përgjigjen çuni vet. Mirë Mari, faleminderit.